Zyrtarja e shtetit, Alda Klosi, është pasuruar gjatë periudhës 2017-2022, kur ka ushtruar funksionet e drejtoreshës në Ministrinë e Financave si dhe të drejtorisë së kabinetit në Ministrinë për Rindërtimin dhe Programin për Reformat, ministri këto të drejtuar nga Arben Ahmetaj. Në vitin 2017, blen bashkë me bashkëshortin me të cilën ndahet më pas apartament në Tiranë me sipërfaqe 72 metër katror me vlerë të deklaruar 31.000 euro. Në vitin 2018, blen një tjetër apartament 47 metër katror me vlerë të pretenduar 2.5 milion lek ose rreth 20.000 euro me burim shitje në një prone të prindërve të ish bashkëshortit me vlerë rreth 100.000 dollar. Në vitin 2020, blen makinë Toyota për 4.000 euro. Të gjitha këto pasuri i ka blerë pasi është emëruar në funksionet publike me pagë mujore rreth 80.000 lek të reja në muaj. Në vitin 2021, Klosit i dhurojnë dy apartamente në Shëngjin me sipërfaqe 94 metër katror dhe 42 metër katror me vlerë të deklaruar rreth 70.000 euro. Në vitin 2021, trashëgon nga babai një apartament 50 metër katror në Tiranë si dhe dy sipërfaqe trualli, 216 metër katror dhe 160 metër katror në Tiranë. Në pasuritë trashëguara, zonja Klosi ka dhe 1/3 si pjesë. Në 3 shkurt 2022 dhe në datën 28 maj 2022, Alda Klosi ka lidhur dy kontrata për ndërtim pallatesh në pronën e saj me sipërfaqe 216 metër katror të trashëguar. Kontratën në këmbim të përfitimit të sipërfaqeve ndërtimore i ka lidhur me kompaninë e ndërtimit 2B and Construction Group. Pronar të kompanisë në fjalë janë Ulian dhe Dorina Kala.